Kujdesi ndaj shëndetit mendor është një domosdoshmëri. I preokupuar me detyra ndaj familjes, shoqërisë, i ngarkuar me angazhimet të cilat i artikulohen shpesh në stres, njeriu ynë e ka të domosdoshme ta konsultoj psikologun. Por shoqëria jonë heziton ta kultivoj këtë lloj kulture të komunikimit e trajtimit nga këta profesionistë shëndetësorë. Pikrisht këtë do ta shtroj për diskutim me tëftuarin ton, psikologun Fitim Uka. Fitim, mirë se erdhe në kadrë. Mirë se ju gjeta, shumë faleminderit për ftesën, kënaqësi me qenë pjesë e misionit juaj. Kuptohet, veprimtaria jote nuk shtrihet vetëm në kadrë të profesionit, megjithatë neve na intereson kjo lloj teme për sot, sepse siç duket në shoqërinë tonë ende mungon kjo lloj kulture, domthonë e komunikimit edhe dorëzimit para një profesionisti shëndetësor. A mundesh fillimisht me na shpjegu çka na kupton psikoterapia? Edhe si term, edhe si... Kuptoj. Në radhë parë më duhet të them që është e domosdoshme një ndarje në mes të disa periudave të zhvillimit të psikoterapisë në Kosovë. Për faktin e thjesht që besoj kanë ndodhë ndryshime rëndësore edhe në konceptualizim të psikoterapisë edhe në mënyrën se si perceptohet psikoterapia prej qytetarëve, por edhe në kërkesën në rritje, gjithmonë në rritje që ekziston për një shërbim të tillë profesional. Pra është e vërtet që për një kohë të gjatë, prej pas luftës e deri në vitin 2010-2012, kanë munguar edhe shërbimet profesionale në fushën e psikoterapisë, edhe psikologjisë klinike përgjithsisht, me qenë se psikologjia si profesion është relativisht i ri i zhvilluar në Kosovë, pra Departamenti i Psikologjisë është vetëm pas vitit 2000 i themeluar në Universitetin e Prishtinës, dhe mungesa e kuadrove rrjedhimisht e ndikon edhe pjesën e ofrimit të shërbimeve. Dhe kur u krijuan disa gjenerata, u zhvilluan profesionalisht, pastaj filloi edhe ofrimi i shërbimeve të psikoterapisë. Sot në Kosovë ka modele të ndryshme të psikoterapisë që praktikohen nga kolegë psikolog që kanë ndjekur fusha të ndryshme të psikoterapisë, pra formim në specialistik në ato drejtime. Dhe besoj që sot edhe kërkesa apo edhe oferta kanë ndryshuar. Pra ka më tepër shërbime profesionale që ofrohen, por gjithashtu ka edhe më tepër kërkesë të qytetarëve për të marrë shërbimin e psikoterapisë. Në esencë, kjo që kanë ne e konsiderojmë psikoterapi të paktën prej perspektivës sime është një kombinim i shkencës edhe i artit të komunikimit. Pra, psikoterapia është një lloj komunikimi pa pardon, është një komunikim pa sekrete, është një farë lloj zhveshje e fshehtësisë për para një psikologu, psikoterapeuti i cili mbi të gjitha dëgjon, e pranën klientin ashtu si që është, nuk e paragjykon, ka tendencën të dëgjoj aktivisht e të reflektoj mbi përmbajtjet që sillen në seancë për diskutim, por edhe një konstrukt qendror i raportit në psikoterapi është empatia, është aftësia që e ka psikologu, psikoterapeuti për të bashkëndjerë atë që klienti e thot në seancë. Pra, mbi të gjitha njerëzit ka nevojë që të ndihen të vlerësuar për atë që janë, të ndihen të pranuar ashtu si që janë. Dhe kjo jo rallë ndodhë që përplaset në realitetin tonë shoqëror. Njerëzit kanë një numër të madhë të paragjykimeve, të bindjeve, të cilat i transmetojnë si të vërtetën absolute dhe gjithkush që mendon ndryshe pastaj etiketohet, gjithkush që mendon ndryshe refuzohet, përjashtohet. Dhe të tillët përjetojnë edhe një disonancë kognitive, kanë shpërputhje në mes të mendimeve dhe emocioneve të tyre, sjelljeve të tyre, dhe e kanë të domosdoshme këtë që ne e njohim si psikoterapi. Dhe në momentin kur vijnë pra në procesin psikoterapeutik, ata ndihen të pranuar, ndihen të vlerësuar, validohen, vlerësohen ato që janë ndjenja dhe emocionet që përjetojnë, por një herët edhe është një përpjekje që në përmjet komunikimit hapën të identifikohen ato shtrembrime në të menduar që rezultojnë në ndryshim të sjelljes apo në përjetim të emocioneve që nuk janë pozitive. Dhe po them prap, nuk mjafton një formim i mirëfillt akademik,
për të krijuar psikoterapi, sepse psikoterapia nuk është vetëm shkencë, është edhe një lloj arti komunikimit. Dhe kur këto të dyja pastaj kombinohen mirëfillë, edhe vetë pacienti, klienti në rastin ton, pra në psikoterapi, e percepton ndryshe dhe merr një efekt pozitiv nga ajo që njihet si bashkëbisedim me psikologun. Do më thanë, indikacionet janë të mira, në kuptimin që kjo po shëndrohet një farë lloj kulture, diçka që ka mungu, do më në shoqëni? Definitivisht po. Unë e kujtoj që për herë të parë në specializim të terapisë familjare në vitin 2009-2010, në përpjekje për të identifikuar klient për të ofruar shërbime pa pagesë si pjesë detyrave që kishim në kuadër të specializimit në terapi familjare, ishte e vështirë që të gjindej një familje cila e kishte atë motiv për të hyrë në procesin terapeutik. Ndërkaq 12 vjet pas, ka një numër jashtëzakonisht të madh të kërkesës edhe në klinikën tonë që familje të ndryshme, kryesisht çifte, që e shohin si të pakalueshme një situatë të caktuar problemore që e ballafaqojnë, vinë dhe kërkojnë shërbimet tona. Trendi është jashtëzakonisht pozitiv në kuptimin e vetdijes që është ngritur për shëndetin mendor. Sepse kjo çfarë azi lidhet edhe me konceptualizimin e shëndetit që ka ekzistuar për kohë të gjatë në shoqërinë tonë. Pra, konceptualizimi i shëndetit... Ju pa ta dëgjuar duke thënë që shpesh edhe në komunikimin tonë të përditshëm, japëm rëndësi vetëm është anës fizike, kushtimisht. Ska pikë dyshimi, që ajo ka qenë diçka që për një kohë të gjatë, do të thotë ka qenë pjesa përbërse e definicionit për shëndetin. Për të thënë pjesa thelbësore, qenësore. Të tjerat kanë qenë mëlmesa. Nëse e shini edhe në komunikimin që është rutinor, familjar, gjithkush kur pyet në fillim si jeni, çështja e parë kryesore që ju bjen mend ta transmetoni është që jemi mirë me shëndet, biles të moshuarit e kanë këte po hynë po dalim, po hynë po dalim. Gjoja se është një indikacion i shëndetit pozitiv, po krejtësisht i reduktuar në komponentën fizike. Edhe kur flasim për shëndetin jo rallë, kjo nuk ndodhë vetëm shoqërinë tonë, po dhe në shoqëritë të tjera, pra konsiderohet vetë si mungesës mundjes, dhe prap i referohet pjesës fizike. Po shëndetit është shumë ma shumë se kaq, shëndet e mirëqenje në nënkuptan edhe mungesën e çrregullimeve të ndryshme mendore, njëkohësisht edhe shëndet plot pozitiv mendor, aftësi për të rezonuar e për të gjykuar drejt, e objektivisht në rastet të caktuara, dhe mbi të gjitha ajo që ka unë besoj që një pjesë e konsiderueshme e qytetarëve akoma nuk e kanë të qartë, është fakti që ekzistoi një gamë e gjerë e atyre që njihen si çrregullime psikosomatike, dhe që gjithçka fillon nga aspekti psiqik, nga format e shtrembruara të të menduarit e të argumentit që njerëzit i mbartin me vete dhe që reflektojnë edhe aspektin fizik. Të zonë, traumat të shpeshta të zemrës, vështirësi në frymarrje, djersitje, të vjella, pastaj një lloj tendence e shtrëngimit në gjoks, si mundim, si që thonë zakonisht klientët, e që për klientët ndonjëherë etiologjia është krejt e panjohur. Nuk e kanë idenë pse po ndodh ajo, dhe bëjnë kontrola të panumërta në spitale, në ordinanca, në klinikat të ndryshme private, regjistrime, eho, të secilës pjesë të trupit, vetëm e vetëm për të diagnostifikuar një shkak të panjohur për ta. Përderisa ajo që ne njohim psikologji, pra nuk ka nevojë për shumë shpjegim, është thjesht forma e menduarit, është gjendja emocionale, ajo që përkthehet edhe në një reagim fizik apo somatik. Duke e dhënë status të gabuar këtyre lloj problemeve, me siguri këtu e ka etimologjia, domethënë etimologjin problemi i ngatrimit të rolit të psikologut dhe psikiatrit. Po e vërtetë, domethënë edhe sot ka kjo kuptime të tilla, dhe pse të reduktuara jashtëzakonisht shumë. Ka prej atyre që nuk e kanë të qartë që psikiatrit dhe psikologët dalojnë. Ka të atil që edhe neve nga drejtohen si mjek.
Biles ka pas edhe figura publike goxha me ndikim në shoqëri që nuk e kanë bërë asnjëherë ashtu siç duhet diferencimin në mes të psikologut dhe psikiatrit. Por ajo çfarë duhet ta kuptojmë është që psikiatrit kanë një formim mjekësor. Ata përfundojnë fakultetin e mjekësisë, marrin një specializim në fushën e psikiatrisë dhe në anën tjetër psikologët kanë një formim tjetër akademik, përfundojnë 3 vjet studimi në fushën e psikologjisë, mandej zgjedhin master, doktorat apo specializime në fusha specifike. Një psikolog klinik dhe një psikiatër nuk mund të jenë të njëjtë as për nga formimi, por as për nga çësia që aplikojnë, ani pse qëllimin e kanë të njëjtë. Dhe ajo që ndonjëherë një ndarje vrazh që bëhet në mes të psikologëve dhe të psikiatrëve, dhe që unë e mbroj me shumë xhelozi është kredibiliteti që e kanë psikiatrit për të përshkru medikamente, dhe që unë asnjëherë nuk do t'ja dëshiroja e uroja asnjë psikologu që ta provoj ta bëj, dhe pse kemi pa disa praktika të tilla në të kaluarën, po besoj që tash janë reduktuar edhe këto. Pra, le ta njohim profesionalitetin, autoritetin e psikiatrit, që është në gjendje të diagnostifikojë dhe të trajtojë rregullime të ndryshme mendore në përmjet medikamenteve, për në anën tjetër, psikologu, psikoterapeuti është ai që fletë që komunikën. Medikamenti vetëm që e ka një psikoterapeut është fjallë. Dhe këte e bëjnë edhe psikiatrit edhe ata flasin, mirë po, qasja në psikoterapi është ndryshe në kuptimin e kozgjatjes, të trajtimit, të teknikave të cilat përdoren dhe jo reduktimin e qasjes vetëm në medikamente. Ndërkaq, ajo që farë ndodhë, unë aktualisht duhet përmend që kam një bashkëpunim jashtëzakonisht korrekt dhe e çmoj tepërshëm me profesorët e nderuar Afrim Blyta, Jusuf Ulaj, profesor Ferid Agani, psikiatër të tjerë me renomë në Kosovë, të cilët e njohin edhe potencialin e psikiatrisë, po edhe potencialin e psikoterapisë. Dhe jo rallë ndodhë që ata referojnë rastet tek ne për psikoterapi, por njëkohësisht edhe ne kur shohim që shkollë të caktuara apo po them intensitet e kualitet i një gjendje mendore është e pamundshme që të adresohet nëpërmjet psikoterapisë, e orientojmë klientin, e udhëzojmë klientin, e referojmë klientin që të marrë edhe një shërbim të tillë prej psikiatrit, pra edhe të trajtohet me medikamente dhe një kombinim i psikofarmakologjisë me psikoterapia për rezultatin më të mirë. Por po flasë për raste specifike, kryesisht çrregullime më të rënda mendore se sa ato që trajtohen në mënyrë rutinore në klinikën tonë si depresion apo ankth. Më ka shkuar në përmend që çdo i dyti qytetar e ka në përgoj shprehjen nuk ka shpresë për këtë vend. Është një farë lloj virusi i pesimizmit që është shpërnda bukur shumë të secili, sidomos ai reflektohet edhe në tek brezat e ri që don perspektivën e vetme e shohin jashtë vendit. Pse ka humbur shpresa edhe sa mund të bëjmë ne në këtë drejtim që ta rikthejmë, se nëse i pyetim të njëjtit në kuptimin çka do të ndodhte nëse do ta lironim vendin ton me qera në fojza, do t'i sillnim japonezët këtu ose gjermanët këtu, a do të rindërtoj këtë vend? Besoj që të secili do të përgjigjesh, secili prej tyre do të përgjigjej që po, do të lulzonte vendi, do të thonë problemi nuk është te vendi, po është shoqëria, te mënyra se si mendojnë. Pra, po kupton, do të thonë pyetjen pse ka humbur shpresë edhe sa mund të bëjmë ne, do të thonë rikthimin e. Po, thënë drejtën është ka rezultate të cilat janë kontradiktore. Është e vërtet që në diskutime sipër me njerëzit tanë të afërt ka momente shpërthimi, paknatësie që deklarohen njerëzit që ka vdekur shpresa, që nuk ka shpresë, që këtu nuk mund bëhet mirë. Për në anën tjetër, ekzistojnë hulumtime shkencore, hulumtime të cilat realizohen prej organizatave të ndryshme ndërkombëtare që na nxjerrin si vendin më të lumtur, prej vendeve më të lumtura në botë, me shkallën më të lartë të optimizmit. Pra, ekziston një lloj kontradikte që ka nevojë për një shqyrtim, një shtjellim të mirëfillt.
Unë jam i vetëdijshëm që ajo çfarë ka ndodhur për një kohë të gjatë në Kosovë e ka krijuar një lloj shpresë të qytetarët. Shpeshherë në shpresën apo cakun e përmbushjes së asaj shpresë e kemi vendosur në evente, në ngjarje. Kujtohet si fëmi, me njerë pas luftës, që ideja ka qenë që gjithë shka do të bëhet mirë momentin kur Kosova do të jetë një vend i shliruar. Dhe ky lloj entuziazmi na ka mbajt për një kohë. Pastaj, me vështirësitë të ndryshme ekonomike, sociale të krijuara në vend, ka pas një lloj shpresë që gjithë shka do të bëhet mirë momentin kur ne e shpallim pavarësinë. Dhe kjo na ka mbajt prapë, edhe për një kohë. Pastaj, ideja e re që është krijuar që do të bëhet mirë momentin kur kemi liberalizim vizash apo integrim në Bashkimin Evropian. Për herë, ekziston pra një akt, një event, një ngjarje që do të ndodhë e rrjedhimisht prej aty merr lulëzon gjithçka. Unë mendoj që kjo është një lloj perceptimi i gabuar. Pra, caku nuk duhet të jetë asnjëherë qëllimi, caku nuk mund të jetë asnjëherë gjithçka për të cilën ne punojmë, se përmbushja e atij caku do ta sjellë me domosdoshmëri një cak të ri. Në vend të kësaj, ne duhet të kërkojmë është të rrugtojmë, edhe të jemi të kënaqur me rrugën që bëjmë në drejtim të cakut. Sa është e mundshme kjo? Nuk e di që është e vështirë edhe prej asaj që shoh si psikoterapeut, si psikolog, por në anën tjetër e kam të qartë që mungesa e një emocioni pozitiv aktivizu si që është shpresa, i bën njerëzit ta mendojnë zgjidhjen edhe duke lëshuar vendin, edhe duke ikur prej këtu. Unë kam qenë njëri prej hulumtuzve, prej tekst shkruzve të raportit të UNDP-s në vitin 2015, që ka buruar prej fakteve të shpejta, dhe në atë kohë kemi njohur një dalje të jashtëzakonshme, një ikje të jashtëzakonshme prej Kosovës. Dhe arsyet kanë qenë të thjeshta mungese vendeve të punës, mungese perspektivës dhe kualitet i dobët i arsimit. Këto kanë qenë tre prej më të përmendurave. Dhe kur shohim diku 6-7 vjet mbrapa, sa kanë ndryshuar, prapë mendoj që njerëzit kanë arsye për të mas i dhënë shumë shpresë vetës që ndryshime radikale mund të ndodhin dhe janë letë të ndodhshme si kurse me një shkap magjik. Për njerëzit duhet ta kuptojnë që edhe ata vetë janë pjesë e procesit të ndryshimit, edhe ata vetë me shembullin e tyre mund të bëjnë ndryshe për këtë vend. Edhe unë shohëri e të reja të cilat janë studentë, të cilët janë studentë të Universitetit Prishtinës, që dalin që studiojnë jashtë vendit dhe që kthehen për të dhënë kontribut, por shoh edhe prej atyre që dalin, shohin dhe kthehen me bindjen e plotë që nuk ka më mirë se sa në Kosovë. Dhe unë besoj në secilin vend që shkon, me u lidh me pjesën e dytë të pyetjes tonë, në secilin vend që shkon, mjafton që qëllimi të ndryshoj dhe do të gjenden mundësi, do të ketë alternativa. Por dorëzimi, heqja dorë, pa shpresa, hopelessness, qysh thonë në anglisht, ajo është njëri prej emocioneve deaktivizuse. Kur e përjeton dikush një emocion të tillë, nënkupton që heq dorë. Dhe kur heq dorë, nuk ka aktivitet, nuk ka veprim. Dhe në mungesë të veprimit, ne dim çfarë rezultate mund të marrim. Prandaj po them që është më e komplikuar se sa çështja e shpresës se sa një korrelacion i drejtë në mes të aktivitetit dhe rezultatit. Ka shumë të atil të cilët japin shumë dhe marin pak në këmbim, për varet shumë prej pritjeve të cilat ne i vendosim. Nëse pritjet regulohen, atëherë besoj shumë që se cili prej nesh dhe ta ketë të qartë, që cili është potenciali kontributi dhe cili është rezultati që mund të merë në këmbim. Nuk mund të presim që Kosova të bëhet vendi mrekullive, nuk mund të presim që Kosova të thith gjithë potencialin intelektual e të punësoj se cilin të ri e të re që frekuenta një universitet aktualisht. E dim çfarë shkallë të papunësis kemi në Kosovë, por në anën tjetër e dim edhe potencialin që e kanë të rritë. Dhe ajo çfarë unë ju transmetoj me sinceritetin më të madh studentëve të mi është, në vend se të presin një mundësi që krijohet prej të tjerëve, ta krijojnë vetë një të tillë.
Kjo është ideja e ndërmarrjeve, ideja e startupeve, ideja e krijimit të projekteve të reja, sot në epokën e digitalizimit, shohim plot të rije të reja të cilat kanë krijuar dhjetra, qindra vende të punës për kolegët e tyre, për bashkëmoshatarët e tyre, dhe pëtëm në momentin kur themi që nuk ka mundësi të punësimit, na duhet të shohim edhe pjesën tjetër të aktivizimit. Nuk ka vende pune, por a mund të krijojmë të tila. Besoj se cili prej nesh me idit që ka me inovacionin që mund të sjellë, mund të krijoj diçka të tillë për bashkëmoshatarët. Për të ndërlidh me çështjen e tokë fjalshit, s'ka shpresë në këtë vend. Më duket që psikolinguistika e shpjegon problemin e artikulimit fjalëve me efektin e tyre që e kanë në aspektin psikologjik të vetë individi. Domethënë ndoshta kemi nevojë të edukojmë në mënyrë edhe familjet tona, mënyrë që mos të ti edukojmë fëmijët me një gjuhë negative, me një gjuhë që nuk sjell asgjë të dobishme. Është tepër interesant që njerëzit zakonisht e konsiderojnë që raportet që kanë me të tjerët janë më të rëndësishme se sa raportin që e kemi me vetën. Në pikpamjen time, edhe teorike edhe të psikoterapisë, nuk ka raport më të rëndësishëm se sa raportet që e kemi me vetën. Pra ekziston një lloj komunikimi, qoftë edhe i heshtur, një pazë që ne e kemi me veten tonë. Ekziston një zë i brendshëm që na udhëzon, na drejton dhe na gjykon, shpesh herë është i ashpër me secilin veprim të cilin ne e realizojmë. Pra është një farë lloj standardi moral që e kemi të instaluar brenda vetes dhe që të shumët janë ata që e ushqejnë gabimisht. Pra këtë që po e thoni edhe ju, ideja është nga të folurit buran edhe emocioni. Nëse zgjohem mëngjes me idenë që sot nuk do të jem mirë dhe e furnizoj një ide të tillë me plot fakte, evidencë dhe të pa e bindë vetën rrugës, do të krijohet një bindje e tillë dhe do të filloj e të ndjej diçka. Shpeshherë unë ju them edhe klientëve në diskutim, nëse e shtrani pyetjen ku më dhëmb, domosdoshmërisht do ta gjesh një pjesë të trupit që ka një lloj dhimbje, sepse trupi është edhe mbartës i dhimbjes. Domosdoshmërisht diku do të dhëm, për shkak se pyetja është thru gabim. Në vend se thuhet a më dhëm diku, ke sugjestionu, ke udhëheq, dhe detyrimisht diku e gjen një pjesë të trupit që qalon. Kështu që besoj që duhet ekzistojë edhe një lloj edukimi i atill për raportin që njerëzit e kanë me veten dhe për domosdoshmërinë e mirëmbajtjes së këtij raporti. Poshtë në kapsht këtu kemi kriju një lloj pasqyre dhe e kemi vendosur mbi shkrimin duaj e veten. Tingëllon një lloj klisheje, po fëmijët e vegjël duhet të mësohen ta duan trupin e tyre, imazhin e tyre ashtu siç është. Pa tendencën për ta tjetërsuar u duk si dikush tjetër. Heroi i fëmijëve dvezel duhet jetë vetja e tyre në të ardhmen. Nuk ka nevoj për pikat të jashtëzakonshme reference. Thjesht, ata duhet të punojnë për versionin e tyre më të mirë, si se cili prej nesh. Dhe kërkesa ime vazhdueshme është kjo, që në se cili nivel, në se cilin drejtim, se cili person, pra të flasë me vetën, qoftë edhe në një gjuhë e cila është realiste, për të mos furnizoj mendimet e cilat janë negative automatike. Ato janë një lloj gjenerusi i rregullimeve të ndryshme mendore, kur fillon e flet për veten me terma të cilët janë denigruese, nënvlerësues, mandej edhe pesha rëndësia që e ke për të tjerët zbehet ndjesh. Sistemi ju yni i jetës në një farë mënyre e redukton ndonjëherë një individin në një farë lloj makinerie e destinuar për të kryer ndonjë punë caktuar. Sa ndikon rutina, puna, ngarkesat e përditshme te kuptimin e shëndetit? Po, shëndetit mendor. Definitivisht varet edhe prej perceptimit që ekziston për punën. Varet nëse flet si nën pyetje të kërkoj ndjesë për ndërprerje. Sa është domosdoshme në këtë farë lloj konteksti që është krijuar domethënë prej këtij sistemi të jetës që
njeriu me këtë lloj ngarkese të ketë një farë lloj komunikimi, pse jo periodik, me një psikolog? Definitivisht është domosdoshme për secilin. Do shta ndonjëherë ky lloj komunikimi me psikologun zëvendësohet me një komunikim me dikë tjetër, por siç e thash edhe në fillim të kësaj interviste, jo të gjithë posedojnë ato shkaqësi e kompetenca që i kanë psikologët, sepse është shkaqësi dhe dëgjimi aktiv. Pra sa herë ndodh që dikush fillon e flet për problemet në punë, dhe gjatë kohës sa ai flet për problemet në punë, ne mendojmë për problemet tona në punën tonë. Ne gjatë këtij procesi realizojmë një lloj terapie pavetëdijshëm. Po, e realizojmë psikoterapie, por nuk e di sa jemi efektiv në drejtim, sepse e keni pa që po, me automatizëm na diçka prej brenda të thotë problemet që po i thotë ky janë shumë më të vogla se sa problemet e mia. Po. Dhe tendenca është mandej që më i shpërfaq aty për aty problemet e tua. Një farë konkurence me më poshtë tjetrin me nivelin e vështirësisë që e kemi. Kjo nuk ndodhë asnjëherë në psikoterapi. Në psikoterapi epicendra është klienti. Zënë gjithçka flitet, gjithçka diskutohet për klientin, për shëndetin, për mirëqenjen e ti. Psikoterapeuti është inexistent në kuptimin e halëve, problemeve të lasheve që mund të ketë. Pra është një figur e cila është në shërbim të tjetrit, nuk është një figur edhe për vetën aty. Prandaj, po them që ndonjëherë njerëzit e zavendësojnë psikoterapinë me mbështetjen që marrin prej familjes, me mbështetjen që marrin prej kolegëve, prej miqve, prej shokëve, partnerëve të tyre jetësor. Por psikoterapia e mirëfillt nën kupton përtej komunikimit të zakonshëm. Pra ajo thjesht të folën e shkëmbim të mendimeve e të gjykimeve, po pranim të klientit në radhë parë ashtu si që është dhe sfidim të atyre që janë mendime negative automatike në përmjet teknikave terapeutike. Dhe po është e vërtet dhe të ajo që fa ne bëjmë sët një jetë dinamike me ngarkesat të jashtë zakonshme, e shtënë edhe ma tepër rëndësinë e psikoterapeutit dhe këshilës me psikolog, për na duhet të atheme edhe këte, që puna ndë njëherë, mënyra se si perceptohet puna, mund të kthehet prej një ngarkese në satisfakcion. Varet prapë si i flet vetës dhe si e shë një mjedis rutinor pune. Mund të shohësh si fundin e jetës tënde, mund të shohësh si problemin më të madh që ke pasur njëtë, por mund të shohësh edhe prej perspektivës atil, si përmbushje e qëllimeve tua jetësore, si realizim të vetës në një mjedis të punës, dhe mjafton dhe njerë që të ndroj perspektiva për të përjetu një satisfakcion të jashtëzakonshëm. Dhe ajo që mund të jetë potencialisht rreziku për shëndetin mendor, mund të kthehet në asetin kryesor për mirëmbajtjen dhe mirëqenjen e shëndetit mendor. Më duket që jemi afër fundit kësaj interviste, po megjithatë më intereson të di edhe në këtë plan. E kemi ngarkuar ambientin ku jetojmë me beton, me ndërtesa, me pak hapësira gjelbruese. A ndikon ky lloj ambienti në kuptimin edhe negativ tek shëndeti vonë mendor? Më kujtohet isha në Gjermani në vitin 2011 në një seminar me gra shqiptare, forumi i gruas shqiptare në München të Gjermanisë, dhe në përpjekje për të shpjegu se si jeta dinamike që ekziston në veçanti në Gjermani e ndikon shëndetin edhe mirëqenjen dhe mundësi që ato i kanë në Gjermani, hapsirat e gjelbërta, e gjithçka parqet të cilat janë të jashtëzakonshme që nuk shfrytëzohen edhe atë shumë, dhe një farë krahasimi që e bëjmë me Kosovën, përpjekja ishte për t'i bërë të vetëdijshme se si disa stresor të pa dukshëm e ndikojnë shëndetin e mirëqenjen tonë. Dhe marrë një shembull krejt të pa natyrshëm për realitetin atje, me zhurmën e trenave, të atyre që u banë që një trenave në toksor. Atje ka një zhurm të tmerrshme të trenave në toksor, kushdo që hipën e i vizitan atje, por
Në anën tjetër nuk jemi të vedishëm për atë lloj zhurme, nuk jemi të vedishëm që na pengon. Nuk jemi të vedishëm çka shkakton në gjendjen tonë psiqike, sepse e marrim si të mirëshenjë që duhet ta shfrytëzosh atë mjet transporti edhe ta arrish me kohën punë. Por në momentin kur bëhemi të vedishëm e shohim peshën edhe rëndësinë që e ka ajo. Unë mendoj që kjo shoqëri nuk është e vedishme për rëndësinë që e kanë hapësirat e gjelbërta. Koma nuk jemi të vedishëm që krimi, betonizimi së cilës hapsirë publike e ndikën shëndetin tonë mendor. Dhe vetëm atëherë kër e drejton gishtin dhe e bën të qartë, e bën të dukshme këte, atëherë fillon e ndihet pesha e diçkaje. Azem, ne dy për bashkëbisedojmë tash dhe jemi krejt të shpërqëndrumë aktualisht prej zhurmës që mund tjetë jashtë. Por nëse unë të ftaj të jesh i vedishëm për zhurmën që po bëhet jashtë, ajo kthehet në një pengesë të jashtëzakonshme për performancën tonë. Kështu që për erë është ideja, na duhet jemi të vedishëm në radhë parë, ta kuptojmë që atje ekziston një zhurmues, një stresor që mundet me na pengu në performancën tonë dhe vetëm atëherë e bëjmë ndryshimin. Tash nuk e di sa është e mundshme që në Prishtinë të bëhet një ndryshim i tillë. Por këshilla ime është gjithë ata të cilët e kanë mundësinë të jenë sa më shumë në kontakt me natyrën, të jenë në kontakt me atë që është natyre paprekur prej dorës së njeriut. Dhe aty në një farë forme eksplorojmë edhe atë që është kujtesë kolektive. Na mundësën një lloj kontakti edhe me atë që edhe paraardhësit tonë kanë përjetuar në të njëjtën mënyrë sikurse edhe ne. Dhe sa më shumë shëtitje, aktivitete, ato janë edhe kontribues e jashtëzakonisht ndihmëtar në shëndetin edhe mirëshenjen tonë psikologjike. Le të kultivojmë shpresën, le të shpresojmë e le të besojmë në farë mënyrë që e ardhmja jonë do të jetë pozitive. Dhe unë të falenderoj për këtë mundësi që na dhe. Shpresoj që eksperienca jote edhe gjithë psikologëve, profesionistëve tjerë shëndetësor t'ju shërbej në kuptimin e të artikulohen edhe në politikat, mirëfillta, pse edhe në fushën e arsimit, në gjitha segmentet. Pa tjetër që po, pra edhe këti urimit tëndë, unë për i bashkan gjitë, por për tej urimit edhe shpresës që diçka të ndryshoj pozitivisht, na duhet edhe aktiviteti, edhe aktivizmi. Dhe unë përshpresoj shumë që kjo përkthehet në aktivitetet, në aktivizëm, dhe se cili prej nesh, edhe nëse nuk e ka të mundshme që t'japë atë lloj aktiviteti që e dëshiron, që t'krijoj një lloj veprimi që ndryshon në nivelin shoqëror, mjafton që t'edukoj e të shërbej mirëfilli me shembullin që e ofron. Pra duke u kthyer në njerëz më të mirë se cili prej nesh ka bërë veprimin e mjaftueshëm për ta ndikuar një mjedis të tërë. E ka bërë revolucionin e duhur. Definitivisht po. Edhe njerë shumë faleminderit për përftesën, ishte vërtet knaci që të bashkëbisedojmë për një temë kaq me pas për cilën flas me kaq shumë pasion. Faleminderit për te. Knaci.